Ekonomia shqiptare ka thithur më shumë investime të huaja. Kjo konfirmohet nga të dhënat e Bankës së Shqipërisë në bazë të cilave rezulton se në periudhën janar-qershor vlera investimeve është 749 milion euro. Nëse bëjmë një krahasim me të njëjtën periudhë të disa viteve më parë, diferenca është ndjeshme. Investimet e huaja direkte rezultojnë se arritur me 55 milion euro, krahasuar kjo me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndërkohë, nëse shohim tremujorin e dytë, në total investimet e huaja direkte u vlerësuan 395 milion euro me një rritje rreth 4% në terma vjetor. Gjatë tremujorit të 2024, flukset valutore hyrëse në formën e investimeve të huaja direkte ishin të përqendruara kryesisht në pasuri të paluajtshme në masën 25%. Në sektorin e ndërmjetësimit financiar, hidrokarbure, energjetik si dhe komunikacion, interesi për pasuritë e paluajtshme lidhet direkt me kërkesën e të huajve për të blerë prona e shtëpi në vendin tonë, e theksuar kjo sidomos në bregdet. Rritja e investimeve të huaja është një faktor më pesh në forcimin e monedës vendase, duke ndikuar direkt në shtimin e monedës europiane në qarkullim në ekonominë shqiptare. Gjatë muajve të fundit, kursi i këmbimit euro-lek ka pësuar një dobësim të fortë duke u këmbyer në kufit e 100 lekëve. Shtetet që realizuan më shumë investime në Shqipëri rezultojnë se janë Holanda, Italia e Turqia. Edhe viti 2023 regjistroi vlera rekord për sa i përket investimeve të huaja, të cilat arritën në 1.5 miliard lek, duke posuar një rritje me 120 milion euro më shumë në krahasim me vitin 2022.